Po për cilin me vëmendje? E më i interesuari është babai ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Për fjalimin e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në Këshillin Evropian, Thaçi edhe pse në gjendje jo të mirë shëndetësore për të folur, u shpreh falënderues ndaj Ramës. Njëjtu shpreh edhe bashkëluftëtari ish presidentit. Arton Hoti thot se Rama po mbron vlerat e luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Mendoj shumë që do të Evropa dhe bota do të qetë gishtin kukës, të mendoj se nuk bëhet luja me njerëz të pafajshëm, sepse gjithë bota e din që ushtria qlirimtare e Kosovës ishte duke mbrojt pragun e shtëpisë së tyre, e din e gjithë bota që ushtria qlirimtare e Kosovës po të mos ishte e pastër si luti, nuk do të nëndihmonte e gjithë bota me këfurin për të larguar terrorin serb nga Kosova. Mirë po Hoti nuk është i kënaqur me punën e krerëve politik për këtë çështje. Kisha pas shumë qef që në parlamentin e Kosovës të shëf njëherë deputetet tunë që flasin lidhur me këtë rast, sepse e gjithë deputetet, presidentja, kryeministri, e din që pa ushtrinë qlirimtare të Kosovës nuk do ishin ata ku janë tani. U bën rreth afërsisht 2 vjet që janë pushtet, asnjëherë nuk e kam dëgjuar fjalën e tyne që kërkojnë liri për shtirëmtarët. Kjo nuk është hera e parë që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama mbon një fjalim që mbron vlerat e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Institution which defines itself